jemi në pjesën e prapme të bashkisë Durrësit, ku kjo është hyrja e pasme. Ku unë do preferoj ta quaja është hyrja e turpit, është vrima e turpit. Nga ku prej muajsh, kryetari i bashkisë Vangjush Dako, hyn dhe del. Hyn dhe del nga kjo derë, nga kjo vrimë e turpit, sepse nuk përballet dot me qytetarët, nuk përballet dot me qytetarët që të hyjnë dhe dalin nga dera e parme, sepse i ka mashtruar, i ka gënjur për këtë mandat, dy mandate që i ka pasur për këto 8 vite. Shkatëroi atë që është pjesa historike e qytetit. Shkatëroi arkeologjinë, shkatëroi memorien e qytetit dhe për të gjitha këto Dako do të ndëshkohet, kjo është e sigurt. Në këto 8 vite Dako nuk arriti të ndërtojë një plan strategjik zhvillimor të qytetit, duke lënë qytetin e Durrësit në një kaos urban, në një kaos total urban. Nuk arriti të krijojë në këto 8 vite një master plan. Nuk arriti në këto 8 vite të ndërtojë një rrjedhoi e këtyre 8 viteve, nuk arriti të jap akoma zhvillimin e turizmit. Një paraqitje të qartë të asaj çfarë do ishte zhvillimi i turizmit. Nuk arriti të japi gjatë këtyre 8 viteve atë çfarë do të ishte në konceptin e tij zhvillimi i Bregut, duke lënë edhe këtë pjesë në një zhvillim komplet kaotik, ku raporti privatit me pjesën shtetërore duhet të ishte në prioritet të asaj shtetërore, ndërkohë që në realitet është në interes të privatit, ne mund ta themi me plot gojën në këtë rast edhe abuzive. Prandaj mund ta themi Dako në 21 qershor e ka mbyllur ciklin e tij. Një erë e re do të lindi, zonja Grida Duma do të jetë fytyra e re e Durrësit të ardhshëm.